Një nga zërat më të popularizuar të skenës muzikore, Shyhrete Behluli, sot ka goditur në shenjë. Ajo ka lansuar këngën e saj të re, të cilën po ashtu e ka realizuar me videoklip, duke ja dedikuar Gurbetqarve. Për tekstin e kësaj këngë ka ishtë bukur është kujdesur vetë Shyhretja në bashkëpunim me Abaz Selmanin, ndërsa këngëtarja mori pjesë edhe në krijimin melodisë së këngës bashkë me Mitigecin, i cili është kujdesur për orkestrimin. Ndaj juftojmë të dëgjoni këtë këngë kaq emocionuese të kënduar nga emri më i dashur për publikun.